Antartek Shield Bashkiak Vlorë u paraqitën përsëri sot, datë 22 qershor në orën 10, pranë ambjenteve të teatrit Petro Marko për të zhvilluar mbledhjen e posaçme të këtij këshilli. E drejta për të thirrur një mbledhje jashtë radhe sankcionohet në nenin 53 të ligjit 139 të vitit 2015. Por me gjithë pritshmërinë tonë për reflektim dhe mirëkuptim, kjo e drejtë e këshillit të nëpërkëm përsëri nga kryetari i bashkisë zoti Dritan Leli, i cili zgjedh edhe një herë të tregohet refraktar ndaj ligjit, moralit politik, dhe ndaj ne si këshilltar bashkiak të zgjedhëm nga njëjti komunitet si kurse ai vetë. Kryetari i bashkisë zgjedh të dalë mbi ligjin dhe rregullat e demokracisë së përfaqësuar. I kujtojmë zotit Leli se ai nuk ka ardhur në krye të bashkisë si një kandidat i pavarur dhe as i përfaqësues i shoqërisë civile. Ai i zgjedhur si përfaqësues i Partisë Socialiste dhe mbart këtë barë morale dhe politike deri ditën e fundit të mandatit të tij. Zoti Leli mund të qëmtojë lloj-lloj artificash e të bëjë bashkë lloj-lloj datash e numrash protokolli për të kënaqur egon e vetë se po i sjell vërdar për përfaqësuesit e popullit vlonjak. Ai e di se ne njohim mirë protokollet dhe marrim masa ti respektojmë ato. Zoti Leli mund të citojë lloj-lloj frazash boshe gatishmëria të pamundur dhe devocionit të gënjeshtër, por socialistët e popullit i Vlorës flasin gjuhën e zemrës dhe gjuhën e vullnetit të mirë. Dhe gjuha jon thot qartë, zoti Leli refuzon të ballafaqohet me këshilltarët. Sepse zoti Leli e di mirë se vërtet të flasësh për kosha plera që i mungon qytetit është të flasësh për mungesë qytetërimi, por kjo fjalë as që duhet i qaset Vlorës son. Kjo mungesë do të jetë ndër të fundit të listës së gjatë të mungesave që Vlora ka për shkak të drejtimit të kësaj bashkie. Zoti Dritan Leli kërkon me çdo kusht të mbrohet pas ekranit të kompjuterit nga rrepësia e kërkesës së llogarisë dhe ndjenja e përgjegjësisë. Por kjo mbjetet në çdo rast një mburoj virtuale që nuk mund të zvendësoj veprimet dhe mosveprimet. Ndaj në emri të grupit këshilltarëve socialist, deklaroj vendimin tonë për të mos pranuar asnjë komunikim në distancë midis kryetarit të bashkisë dhe këshillit bashkiak. Çdo mbledhje realizuar fizikisht, kurdo qoftë, do të ketë pikë të parë të rendit të ditës kërkesat e parashtruara për llogaridhënien e kryetarit të punës publike të qytetit. Ne jemi të vendosur të bëjmë çdo veprim të nevojshëm për të detyruar funksionin ligjor dhe në të mirë të Vlorës të aktivitetit të bashkisë dhe të drejtuesit të saj. Në të njëjtën kohë, do të gjykojmë rast pas rasti për ato vendime që Këshilli Bashkiak duhet i marrë për interesat e komunitetit, në mënyrë që kjo situatë mos të bëhet pengesë. Në vijim, ne do të shfrytëzojmë çdo hapësi ligjore, duke marrë audit të jashtëm për monitorimin e veprimtarisë ekonomike, financiare dhe sidomos çështjet e leve të ndërtimit dhe ndërtimet e paligjshme në Bashkinë Vlorë, me qëllim transparencën e plotë dhe respektimin e ligjit dhe drejtave të komunitetit vlonjak. Sigurojmë qytetarët vlonjak se jemi këtu për ta përmbushur këtë rol me çdo kusht. A e keni një mbledhje virtuale, online, parashikuar për pyetjet më vonë në datën 24? Sa po e lexova përgjigjen tonë. Po thoni që nuk do të merrni pjesë. Nuk do ketë masë mbledhje, Këshilli Bashkiak do mbledhet në online? Ne jemi këtu për të bërë mbledhjen. A ka qenë kërkesa juaj mbledhja online? Përgjigjet e pyetjes që sapo bëre, unë sapo i lexova. Ne jemi gati për të përballur në mbledhje fizikisht në çdo moment. Jemi pikërisht këtu për të vërtetuar këtë. A nuk është më shumë prioritet që ju të ballafaqoheni me kryetarin e bashkisë në cilën do lloj forme qoftë ajo, se duket si insistim që për ta pasur më shumë lëndje në përballë sesa për të adresuar problematikat e qytetarëve. Si do formë siç e thoni ju, merret edhe një komunikim në telefon, por ne duhet të jemi serioz. Ne jemi përfaqësues dhe të zgjedhur nga populli i Vlorës. Po thoni që problema është ne për të dhënë seriozitet kërkesave të cilat dhe pikave të rendit të ditës që ne mendojmë të diskutojmë me bashkinë është prania fizike në sallën e mbledhjes. Duke shfaqur qyteti si të papastër dhe si të rënuar, në fakt dëmtoni dhe biznesin, dëmtoni dhe turizmin. A ja vlen që lufta kundrejt Lelit të dëmtojë qytetin e Vlorës? E para merr që ne nuk po tregojmë në një realitet fantastiko-shkencor. Ty nëse të shqetëson më shumë, nëse ne i vëmë gishtin në realitet, apo ajo çfarë ti mendon se prish punë për turistët është gjendja reale e qytetit, kjo është e drejta e këndvështrimit tonë. Ne jemi këtu për të ushtruar detyrën tonë që komuniteti Vlonjat të jetë vërtet një destinacion turistik afatgjat dhe të mirat e këtij biznesi të jenë për gjithë komunitetin. Në mbledhjen e le të themi e kaluar të Këshillit Bashkiak, një prej këshilltarëve që ishte përfaqësues i bindjes demokratike në një komunikim me mediat jashtë sallës përfundim të mbledhjes tha ndër të tjera se ju keni zhvendosur të gjitha problematikat e Partisë Socialiste, ato që duhet të diskutoni në selin Këshillit Bashkiak. Keni ju një koment për këtë? Unë nuk bëj komente për opinionet e tilla të cekta. Faleminderit. Ministrin e Shëndetësisë zonjën Rakacolli. Përgjigja që më ka dhënë në lidhje me këto pengesa të qëllimshme është kjo. I nderuar zoti Gjipali, për sa i përket urdhrit të Ministres së Shëndetësisë për ndalimin e grumbullimeve në vendet e mbyllura apo të hapura,
qëllimi ka qenë ndalimi i grumbullimeve të posaçme, që sikundër përmendet në urdhër, lidhet me tubimet, konferencat, mbledhjet partiake, ceremonitë festive e tjera ku rreziku i transmetimit të virusit është shumë i lartë. Për sa më sipër ky urdhër, nuk cënon aktivitetin e Këshillit të Bashkisë, pasi zhvillimi i mbledhjeve është vijimësi e punës së Këshillit Bashkiak, një praktikë që përdoret edhe nga institucionet të tjera në punën e tyre që mbështesin mbi organet kolegiale. Sot Vlora paraqet një situatë epidemiologjike të mirë, pa asnjë rast Covidi. Sigurisht këto mbledhje duhet të zhvillohen në përputhje me protokollit anti-Covid të miratuar si respektimi distancës, mbajtje e maskës, kushtet higjienosanitare të tjera. Me respekt, Mira Rakacovi. Faleminderit. Zoti Zhipalia, keni dalë në pension ju?